Eleonorën do ta kujtoj vetëm me një episod që kur e kam parë për herë të parë tek Top Festi. Ah, e di. Se kemi dhe çuna këtu, mos flas tamam. Fol, fol. Fol, fol. Ikni. Me një bythë domethënë. Me një gjë kështu nga mbrapa. Unë atëherë kam qenë tek Ethet e së Premtes, kisha dalë akoma nga veza domethënë. Edhe shikoj Norën domethënë televizor. Dhe shikoj një gjë. Kupton? Edhe isha kështu po. Po ktheu, më ktheu pak, ktheu pak përpara, më të shoh nga përpara, më ktheu pak përpara. Dhe kthehet Nora. Kaq domethënë. Ma të që.